The Albanian side hit the front in the 69th minute when Smaj Vlaj, the Vlaznia fullback, gathered possession in the centre circle before powering forward and unleashing a left-footed strike that flew past Richard Brush. Kontu në shkohen me golin e dytë në kufirin e pjesës së parë. Smaj nisi një aksion personal, bën gjithçka mirë deri kur duhet të finalizojë. Por gjuajtja e tij është për tua. Gjendan Smaj. Plantić, a i që humi rast në përpara. Pasër. Pasër të shkaktuar nga Sakaj. I shqetësuar Dervish Hadji Osmanović. Bekim Kulli, ka kërkuar aty në numër 19, Smaili. Në parë, rezultatin. Nxitohen shumë duke i dorëzuar në shumë raste vetë të top. Smaili. Pastaj e Kaçi është dura i pashqetësuar. Top drejt për së drejtje në duart e portierit Armir Grima. Topi për durën e i cili nga Ismailit. Top për Progrin, ka dalë Grima, cili ka shëqruar mirë top ndër i ashtë disë fundore, duke mos rrezikuar. Skuadra e Tiranës vazhdon të jetë në fitore ndaj Teutës 1-0. Plantić. Fortunat, gjithë e Fortunat brenda zonës, ka përballë Belishën, por ka larguar për moment Beqirin, ndërkohë që skuadra e Teutës ka barazuar në Tiranë, pra ndaj Tiranës, në kuqitet 1-1 pra. Por skuadra e Vaznisë ndodhet në humbje. Goditje dënimi për skuadrën e Vaznisë. Kaçi. Smailin. A ka humur topin futbolisti Kavajës. Smaili. Përpiqet të dhëmbi, mjefti të rrequr dhe parti mes fushën nuk funksionon si duhet. Ka humbur Kaçi. Belisha, faull i shkaktuar ndaj tij nga Fortuna, gjetje dënimi. Në një herë kuqë blut. Plantić nga djata. Gjetje Plantić nga djata, kërkon të kresoj. Ka në urë, ati nëna. Pastaj Çika Leshi. Progni. Ka humbur dobi, është rëmbi. Këtë gabim i futbolistëve të dy skuadrave, të cilat vazhdojnë të gabojnë. Kulli. Për kuqë duhet për të barazuar. Fiqet për sërin Albani. Plantić. Ka kësër bërë në zonë. Sinani.
ka barazuar të barabarta në përqendrimin e topit, njëherë tek njëra, njëherë tek tjetra, duke se të dyja skuadrat kanë gjetur aty edhe me arbitrimin kësaj radhe. Pavarësisht rastit. Mund të ishte korrekte përgjithsisht në të dyja skuadrat. Megjithatë, shikohet korrektësi edhe nga ana e lojtarëve, jo vetëm nga ana e arbitrimit. Sigurisht një lojë që ndoshta nuk mund të provojë situata të nxehta. Edhe nuk mund të provojë, megjithatë, gjithmonë me kalimin e minutave ne kemi patur Kosovarin e Liti që ka nguruar të ndjekë aksionin deri në fund, apo kemi patur lojtarët të ekipit të Vllaznisë të cilët janë menduar të gjojnë drejt portës apo se gjojnë drejt. Do bësh një aksion rrezikshëm i Vllaznisë është Sinani. Këtë rast i humur prej ti. Më kom grinta. Me gjitha të me këtë rëzdat skuadra Vllaznisë nuk kërkon të hargjohë më të për energji pasi tërpiket edhe kështu janë të vleshme për të ruajtur forca për takime si më kujës.